Romancë? Turp je ti? Kam unë me Mirin romancë, po të pyes, kam unë me Mirin romancë? Turp unë apo ti? Unë me Mirin kam romancë, po të pyes. Turp unë apo ti? Unë me Mirin kam romancë, pse shkon fjalëve të tua deri në fund? Pse s'i shkon fjalëve të tua deri në fund? Pse s'i shkon fjalëve të tua deri në fund? Kur ke pas mundësi të dalësh në krevati kur të duash. Deri në fund. A kam unë me Mirin romancë? Tani më thoni mua pse Risia thotë Prime të parë. Jo, jo. Jo, po flas më shumë se sa e meriton me ty. Deri tash. Unë me Mirin kam romancë. Ju doni me Risi thotë. Vëlla i madh dëgjova. Unë me Mirin kam romancë. Se vetëm gjë që ju mbon këtë shtëpi është ai krevat. Po. E vetmja gjë që ju mbon këtë shtëpi është ai krevat, oj Selin. E vetmja gjë. Po, Momenti që delni prej atij krevati, s'jeni kurrgjë më. Kurrgjë nuk jeni. Jo bezdis kaq I vetmi gjë që të mbon ty Selina në këtë shtëpi është ai krevat me Mirin. Momenti që del ti s'ki kurrgjë. S'je kurrgjë në këtë shtëpi. Jo, s'jam. Kurrgjë s'je. Bravo, jo s'jam. Këtë sen e din. Vun për këtë sen. Vun për atë krevat dhe për Mirin. Kurrgjë s'je pa to. Kurrgjë s'je. Me lot qaj. Ti thu, ti don me lujt vet, po s'mundesh. S'mundem. Shans ki. Jo, s'kam shans. Shans sa s'ki. Po të nevojë për informacion nga Greta. Shumë nevojë Për çka me ndryshu sjelljen për mu? Jo. Po ti njëjti me kon. Po, I njëjti person që ofendon, thu kafsh pylli, thu të farë gjëra tjera, një debat s'mundesh me bo pa Jo, ofendu. zi. S'kam inteligjencë për me bë një debat pa ofendu. Bravo. S'ki pro. Po, çfarë tjetër s'kam? Po shoh që si në gjendje. Njëjtë si Miri. Çfarë s'kam tjetër? Njëjtë si Miri. Njësoj si Miri. Miri është muza ime. Më inspiron. Unë dua të jem Miri, bëhem si Miri. O Miri. Bravo.